Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha pretendon se të drejtën e regjistrimit për zgjedhjet e 14 majit me logon e PD-s e ka ajo. Si argument, përfaqësuesit e saj ligjor sjellin regjistrimin nga KQZ të bindjes demokratike në vendoret e 2019-s pa një vendim gjykate të formës së prerë. Por ky pretendim i PD-s së Sali Berishës nuk qëndron si për përfaqësuesit e partisë Bindja Demokratike, ashtu edhe për ekspertët e çështjeve zgjedhore. Bindja Demokratike ka pasur një regjistrim për herë të parë në gjykat, në atë kohë. Dhe ligji zgjedhor për të regjistruar një parti politike në zgjedhje kërkon që ajo të jetë regjistruar nga gjykata e shkallës së parë. Copat e Partisë Demokratike sot nuk kanë diskutimin nëse Partia Demokratike është apo jo regjistruar në gjykat. Diskutimi i tyre është kush është kryetari i Partisë Demokratike. Domethënë për Bindjen Demokratike nuk kishte asnjë dyshim, Bindja Demokratike nuk ia ankimoi kush vendimin e saj të regjistrimit si parti politike. Nuk mund ta ankimonte kur, sepse ishte një parti e sapo krijuar, ndërsa konflikti i Partisë Demokratike juridikisht është se kush është kryetari. Gjithçka është ka paraqitet e kon. A dy grupe këto të pranohet pasi të verifikohet legitimiteti atij që e paraqet kërkesën. Kështu që Partia Demokratike në këtë situatë që kemi deri sot mund të regjistrohet vetëm me kërkesën e Luzim Bashës dhe me asnjë tjetër. Në këtë betejë të Partisë Demokratike, se kujt i takon logoja e saj të drejtuar nga Sali Berisha apo të dorëheqërit Luzim Basha që ende në regjistrin e partive politike, rezulton kryetari i PD-s Krista Shkume thotë se ajo për grupimin Berisha është thjesht politike. Qoftë se do të pranojmë që çdojmë nga shteti ligjor, pra i japim më shumë pesh pjesës politike se sa asaj formale juridike, po mund ta bësh, po mos harrojmë, janë ata që i kërkojnë sot, ka qenë ajo që e ka goditur këtë veprim të institucionit të atërshëm dhe ka thënë, jo, mërë nuk është ligjore, nuk mund të regjistrohet ky, përsa kohë që vendimi për themelimin e formimin e kësaj partie nuk është titull ekzekutiv. Të njëjtët njerëz që sot e përdorin si argument në favor të tyre, thoshin që vendimi i gjykatës nuk duhet zbatohet sa kohë nuk ka hyrë në fuqi. Domethënë, ata njerëz që atëherë regjistrimin e Bindjes Demokratike e konsideruan shkelje të rëndë, sot po e përdorin në favor të tyre të njëjtin argument. Kur ende nuk ka një vendim të formës së prerë për logon, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ia njeh atë grupimit të drejtuar nga i komanduari Enkeled Alibeja dhe rrjedhimisht edhe komisionerët. Pavarësisht qëndrimit zyrtar të KQZ-s, PD e drejtuar nga Sili Berisha dorëzoi listën e komisionerëve për zgjedhjet e 14 majit, duke u bazuar mbi vendimin e gjykatës së shkallës së parë që njeh kuvendin e 11 dhjetorit.